Dihem i privilegjuar që ky takim shënohet në festën në fjales, përkërisht gjatë javës ekumenike që po mbahet në qytetin tonë bregdetar. Dhe për juza tradicionale në hemisferin verjore për javën e lutjes për njëshimin e këtë krishterëve, është 18 me 25 janar. Këto janë data propozuar në vitin 1908 për të mbuluar ditët ndërmjet festave të Shëmbjeve të Shëmbalit, ndaj për këtë arsye kanë një rëndësi simbolike. Ndër qytetet në brigjet ilirike të Adriatikut, Durrahu ka qenë qendra ku u përhap së hershmi krishterimi dhe ku religjoni i ri gjeti shtat dhe dhijoj pa ndërprerje nga periudha para Konstantiniane në atë Bizantine. Nën atmosferën e ditëve të lutjes ekumenike, ku të krishterët shprehin lutjen e tyre për aspiratën e unitetit, si pas lutjes së Zotit Jesu Krisht, që të gjithë të jenë një, një gëzim i madh mbush qenjen tonë me prezantimin e një libri komentar ungjillor në këtë qytet, i cili ruan gjurmët e personaliteteve të shquara, të formuara me dritën e ungjillit dhe me besimin tek Zoti. Për të njohur Zotin, ai i cili ka pushtet në qiell dhe mbi dhe, është e domosdoshme njohja e shkrimit të shenjtë dhe veçanërisht i dhjatës së re.